Në vitin 2014 qëlluam sak numrin e deputetve shqiptar që do të jenë në kuvendin e Maqedonisë, andaj të dhënat e anketës së fundit duhen të merren seriozisht. Kështu ka deklaruar Bashkim Bakiu nga Instituti për Hulumtimin e Politikave dhe Qeverisjes së Mirë, duke komentuar anketën e djeshme në të cilën vërehet një rënje e rejtingut të Partisë Shqiptare në pushtet BDI, si dhe rritje të rejtingut të partive opozitare, sidomos televizis Besa, e cila renditet si force dytë në blokun politik shqiptar. Për të arritur saktësinë e numrit të saktësinë e përqindjeve të partive politike, për dhe të atyre më saktësisht të cilët nuk do të dalin të votojnë, dhe për të ardhur në saktësi deri tek numri i deputetëve shqiptar për të qelluar, aplikojmë një metodologji me shembull reprezentativ deri në 1000, megjithatë në njësi zgjedhore apo në komunat ku shqiptarët janë shumicë. Anketa tregon se 60% e qytetarëve janë deklaruar se nuk do të dalin në votime. Bakiu thot se kjo është një sinjal i rëndësishëm për partitë politike të ndryshojnë qasjen e veprimit të tyre. Fatkeqësisht ky numër i votuesve shqiptar që është i madh shkon në rritje zgjedhje në zgjedhje dhe në këto zgjedhje të fundit ose në këtë anketën e fundit jep një sinjal se ky numër ka arritur maksimumin e vet dhe shpresoj se në të ardhmen partitë politike do të marrin në konsiderat këto përqindje, këto numra që të jenë më të hapura ndaj shtresave të ndryshme, inkuadrimin e figurave të reja në partitë politike, krijimin e strategjive për involvimin e shtresave të ndryshme apo target grupeve të ndryshme në kuadër të shoqërisë. Përndryshe, në anketën e publikuar djen nga instituti, rejtingu i BDI-së është 14.6%. Lëvizja Besa renditet e dyta me 7.8%, duke të i kaluar PDSH-n e cila ka rejting prej 5.6%. Lëvizja për reforma në PDSH është me 4.9%, RDK me 2.9% dhe Partia Uniteti me 1%.